Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për sistemin e qarkullimit të gjakut. A e dini se cila ishte ideja fillestare për qarkullimin e gjakut në trupin e njeriut? Sistemi i qarkullimit të gjakut në trupin e njeriut përfaqëson kuptimin e vërtetë të jetës. Asnjë sistem tjetër nuk është më kritik për ekzistencën tonë. Ende para 400 vitesh, askush nuk e kuptonte sistemin e këtij qarkullimi. Shumë besonin se rajet që i ndjen gjithsesi në krahror ishin zëri i shpirtit që kërkonte të dëgjohej. Disa besonin se arteret ishin të mbushura me ajër. William Harvey ishte ai që bëri këtë zbulim se si qarkullonte gjaku në vena, arterie, mushkëritë e zemër dhe krijoi të parin përshkrim të qartë rreth sistemit të qarkullimit të gjakut tek njeriu. Fillimisht, mjeku filozof grek Galena propozoi një model të qarkullimit të gjakut në shekullin e 2 pas lindjes së Krishtit, që pavarësisht se ishte plot me dogma, mbizotëroi për gati 1500 vjet. Sipas kësaj teorie, mëlçia vazhdimisht krijon gjak të rinj nga ushqimi që ham. Gjaku rrjedh të gjithë trupin në dy rrjedha të veçanta, njëra e mbushur përmes mushkërive me shpirtra vital nga ajri, dhe gjaku që intet thithin nuk kthehet më kurrë në zemër. Përmbysja gjithë kësaj dogme kishte nevojë për një seri eksperimente shpesh të vështira. Edhe pse në shekullin e 16, mjekët besonin ende tek zbulimet 1500 vjeçare të Galenit, i cili besonte se ushqimi shndrohej në gjak në mëçi dhe më pas konsumohej nga trupi si karburant. Disa besonin se gjaku që rritte në vena nuk kishte lidhje me gjakun që rritte në arterie. William Harvey, lindur në Angli në 1578, mori një trajnim mjekësor në Oxford. Ai ishte ftuar të vazhdonte studimet në Universitetin e Paduas në Itali, si shkolla mjekësore më e madhe në Europë. Kur Harvey u kthye në Angli në 1602, ai u martua me vajzën e mjekut të mbretëreshës Elizabeth, u caktua si mjek tek gjykata e mbretit James të parë dhe më pas u caktua si mjeku personal i mbretit Charles të parë në vitin 1618. Duke u shërbyer mbretërve të tij, Harvey fokusoi vëmendjen në studimin e tij për venat dhe arteriet. Ai realizoi një serë eksperimentesh me kafshë dhe trupa njerëzish. Gjatë këtyre eksperimenteve ai vuri re se si qarkullonte gjaku dhe shënoi drejtimin e tij në çdo rajë të zemrës. Ai sigurisht që nuk ishte i pari që e zbuloi këtë gjë, por ishte i pari që shënoi se këto valvula gjithmonë drejtonin gjakun drejt zemrës. Gjaku rritte në vena vetëm prej krave dhe këmbëve dhe kthehej sërish në zemër. Eksperimentin e filloi me kafshë të cilave u shtrëngonte fort një arterie për të parë se çfarë do të ndodhte. Ndonjëherë pasi e shtrëngonte për një kohë të gjatë një arterie e lironte më vonë për të parë se ku do të shkonte gjaku i grumbulluar aty. Të njëjtën gjë bëri dhe me vena dhe arterie dhe më pas i lëshonte ngadalë. Më pas Harvey vuri re kokën e vet dhe kuptoi se zemra vepronte si një muskul duke pulsuar gjaku në mushkëri dhe arterie. Pas shumë përsëritjesh eksperimentesh te kafshët, Harvey vuri re si gjaku as shtohej dhe as paksohej, por ai thjesht qarkullonte në trup duke e pasuruar trupin me oksigjen dhe ushqim. Në vitin 1625 Harvey kishte zbuluar një parafrim të sistemit të qarkullimit të gjakut, por ai përballej me dy probleme. Sipari, ai nuk mundi të shpjegonte se si gjaku kryqëzohej nga një arterie në ven, ai nuk ishte mikroskop që të mundi të shikonte kapilarët. Në vitin 1670, 3 vite pas vdekjes së Harvey, do të ishte Marcello Malpini ai që do të shpjegonte se këtë punë e bënin kapilarët, duke kompletuar kështu sistemin e shpjeguar nga Harvey. Frika e dytë e tij ishte reagimi i turmës dhe përgjithsisht i kishës, kur ai të thoshte se zemra ishte vetëm një pompim muskulor dhe jo shtëpia e shpirtit siç besohej të ishte në atë kohë. Zbulimi i tij famkeq mori dhënë, ai humbi një pjesë të mirë të klientëve, të cilët ishin të shokuar për atë që ai kishte arritur të zbulonte. Por shkenca e Harvey ishte shumë e kujdesshme. Në vitin 1650 ato e lejuan të botonte librin i cili do të shpërndahej në të gjithë Europën.